Kompania italiane e fluturimeve Alitalia merr autorizimin nga autoriteti Aviacionit Civil për dyfishimin e fluturimeve. Kështu nga 50 fluturime në javë që ka kryer deri më tani, numri I fluturimeve do të shkojë në 114. Marrëveshja u njoftua nga Marco Quagliarella, drejtori I Alitalias për Europën Juglindore. Gjatë aktivitetit të prezantimit të paketës së re të udhëtimeve nga Shqipëria në Itali, Quagliarella foli për destinacionet e reja që do të aplikohen nga kjo kompani. Alitalia will introduce a new Kompania Alitalia ka vendosur të rrisë ndjeshëm numrin e fluturimeve. Është një investim shumë I madh, një angazhim I përmasave po kaq të mëdha. Alitalia ka një histori suksesi në Shqipëri, ku operon prej më shumë se 20 vitesh. Kompania do të realizojë 114 fluturime në javë drejt destinacioneve të ndryshme si Milano, Romë, Pisa, Venezia, Verona dhe Bologna. Ndërsa Enver Mehmeti, përfaqësues I Alitalias në Shqipëri, shpjegoi se dyfishimi I fluturimeve pritet të stabilizojë sadopak situatën, ndërsa shtoi se kjo kompani fluturimesh ka një histori suksesi në Shqipëri. Nga data 2 dhjetor e duke vazhduar deri në 9 dhjetor, do të upgrade sistemin ton, duke u futur në tregun shqiptar me 114 fluturime në javë në gjithë Italinë. Dhe 456 fluturime në muaj. Ky është një dimension marrëmendës me një kosto të tepruar, por me një iniciativë që Alitalia beson në tregun shqiptar. Pas kësaj marrëveshje, Alitalia pritet që të transportojë rreth 100.000 pasagerë shqiptar në muaj, ndërsa mësohet se Shqipëria renditet si vendi I dytë pas Italisë me më shumë fluturime për Alitalian. Kjo kompani prej 20 vitesh e pranishme në tregun shqiptar shton fluturimet në Milano, Romë, Pisa, Venezia, Verona dhe Bologna. Ndërsa nga 5 janari me Alitalian do të ketë edhe fluturime direkte për në Bari.